nuk e kanë punën të kostoja. E kanë punën se ideologjia e tyne, e një majtë pro-ruse, i binë këta se gjithë shka po bëhet në keqen e Kosovës. Është absurde, sot, me guxu, me u arsytu, se refuzon një projekt, që për granti ka 200 milion para, ka një kredit but, dhe ka 600 milion investime në Kosovë, si PPP. Dhe vjen nga Amerika, dhe siguron gasifikimin e Kosovës, do ditë e humbur nga qeveria jonë, ose vonesh në fuqizimin ekonomik, politik dhe të sigurisë të Kosovës. Parët e Gazpromit jau kanë pru e punën vetë vendosjes edhe Albin Kurtit, pra me refuzu. Nuk është që ata po mbrojnë interesat e pare në Kosovës, për në parët e Gazpromit kanë bri dhejtë e mendit e këtyre. Edhe sot ja kanë bo, dje ja kanë bo shërbimin në matë një, po e respektoj të majtën adetare shqiptare. Por, i bëj thire të majtës adetare shqiptare, mos e pregani, një të majtë anarkiste, që ishe ben interesat Putinit, distancionë për këtune njështë.